gjysare për udhëhetjen ndërjetnike e për mos përmbajtje konstitucionit kosovar nuk mund me akuzuar të këtë. Plotësisht, po ajo ka të drejtë të ndihet ç'është doj vet tani. Në momentin ti që jep rast ato. Atëherë Fatime, çoja në selam gëus thuj kalon vetëvendosje si Donika Gëvalla, të zbohet kiameti. Kjo tendenca për të bërë uniform njerëz që nuk mendojnë njëjtë me lidhjen demokratike të Kosovës është gabim. Zonja ka të drejtë ta mbrojë komunitetin e vet. Unë nuk kam qenë tare. Nuk e ka sulmu kërkush Fatimen këtë rast. Jo. Tare e shtetit multietnik të Kosovës. Po nuk është sulmu komuniteti bošnjak këtë rast. Beso. Realisht jemi, po nuk është varë nga unë. Unë e kisha me mbojt, beso. Bile unë e shula po mbojtjet pakicave ku ju vjen në qofë shumica Fatime. Ama se ka pak të sforcuar, a se ka pak të sforcuar në reagimin e Emilia? E mendoj më shumë që ka të zhvlerësuar në kuptimin se një e cenuar për faktin që potencialisht në një qeveri hipotetike nëse do ndodhte, çfarë potencë se çfarë mundësie do të kishte zonja për të shtyr një agendë të komunitetit bošnjak. Çfarë pa deri tash? Çka ka shtyr deri tash? Ka angazhuar zonja. A di çaj kanë bërë Duda Balës se ka lyp një komunë. Ka shërbysi vetë si mjet. Prej vetëvendosjes, e cila e ka bërë një kërkesë për komunitetin e vet. Është drejtë, është drejtë. Nuk e debatojnë zoja atë. Ajo është tjetër se ai ka bërë kërkesë për komunitetin e vet. I kanë dhënë çfarë vetëvendosja çfarë si kanë parë. E bën me atë Radikçi që çfarë se Rusin të njëjtën kohë, unë nuk kam parë. Do me thënë, me i dhonë të drejtë zonjës Balja, atje, me propozimet e saj fantashkencore, që se cila më hanë në Kosovë, më shëndru në komunë, është absolutitet ja që me mirë në Kosovë. Unë është dërmu që Republikët e Kosovës për interesat veta. Vedë pak, zona Fatime një edhe mirë që s'ndodhë. Jo, thash këthemi të çështja të thelbi kryesori lidhë. Po tani edhe kjo ishte në pjesë e thelbit. Po dhe jo tash mu marrë atje, jo... Reagim ka patë zëvës kryeministre tani së që mund të heqin me debatu me gjuhën e vetëvendosjes